Ministri i punëve të jashtme të Serbisë tha se ndaj Serbisë dhe vendeve anëtare të BE-s që nuk e kanë njohur Kosovën, po ushtrohet presion që të mos marrin pjesë në seancën e Këshillit të Evropës, ku do të vendoset për fillimin e procesit të pranimit të Kosovës dhe të pajtohen në heshtje me këtë vendim. Ai tha se Këshilli i Ministrave i Këshillit të Evropës aktualisht kryesohet nga Irlanda, e cila i ka premtuar Prishtinës zyrtare se do të iniciojë procedurën për antarësimin e saj në këtë organ. Raporti i forcave në Këshillin e Evropës është që garanton se ndoshta vendimi për pranimin e Kosovës do të kaloj, tha Dačić për agjensin serbe të lajmeve Tanjug. Shefi diplomacisë serbe, i sapo emëruar në qeverinë e re të Brnabić, deklaroi se Serbia është në një pozitë vështirë në Europë dhe se kryeministri i Kosovës Albin Kurti po sillet me arrogancë, sepse nga askush në Perëndim nuk është dëgjuar në një deklaratë se Kosova do të përballet me sanksione nëse nuk është konstruktive, por nga ana tjetër kur flitet për Serbinë përmenden shuplaka. Dačić gjithashtu ka theksuar se propozimi franko-gjerman është paraqitur në mënyrë të papranueshme për Serbinë dhe se versioni përfundimtar i dokumentit nuk do të vendoset nga Franca dhe Gjermania në mënyrë të pavarur, por fjalën përfundimtare do ta ketë Këshilli i Sigurimit i OKB-s.